Oi, Sania, e lod? O, ce capac, bebi! Haide! Që shie? Që shie? A e mirë? Pas kanë mërdi durt? Uf, tof do burë, dola që të me hik! O, se zdel kush pasha zut! Haide që kemë? Ja, s'po hi, veç në nam që mi mërë dhe soqa. Soqat? Po që apë ju vinë kitë kia me të soqat? Dhe ka unë jetë në nam i që i dhe flia. Psa, keni mësafira? Kanë më ordojt. Qëre i biku janë soqat në podrum, hajtë shko meri, hiqë mësën vetë. Fli? Oj, lom, a thash që të një fli? Qepësh, kjo i mërë soqat të metë me kre lom. Zotë o zotë. He, lëm nona për ty. He, moj bi. Po shpejt po shkojnë vjetë. Qysh e rritë e bo për mashallah. O Inxha, nona më thamë, ju thonë, hajde mas dorke se kena njetë me bo një gjymesh. Qfar gjymi ish e bi? U martu Samia. Qeq, kur më ju martu Samia? Prav. Qysh, mori paj, s'ka pas nuse të zanë, qysh u martu? O e ka ik një, Inxha. Hajde dhe, qka s'po nika njeri? Ani thëshin si e për kush rabatina? I lumë jaj për dhejti, bile shash hanë fli janë saq, vë, sa me, vë. Po shuj bre birë se zdin se në ti, shuj. Po hajka. Shtu ka tek me këto flia. O Inxha ju qëjmë se të tri vjetë, her dikën e her dikën. Nuk ja jepshin, dashtën atë qikën me martun ka të në tjetër e kjo e i ki krejt. Kështë kështë, pse më Inxha pi moni më sheftë këto sene kështë pi meje? Se kina ditë asna Inxha, ja. Ja, ja, se keni ditë ju. Pa i sa mi asë në ardë gjove, pe vetë mi lazimin ty ben gudza me shku e se keni ditë. O Inxha, përshkojë nëse vënuna e mësë të vërtet nona. O jo ishe, e ka i tisha e qika? Po ty ben nuk e di, e një katu një tjetër për se amojta me në emrin. Qëshmi se amojte me në emrin? Shuj, përsh zutin. O Inxha, shku vahone se gjigën drun thotën bërtet nona. E qysh moj gjimish me flia dëni me boa? Pse, qa ka flia i non, po shka edhe unë po flia qatë me ta. Po shuj bre birë se zdin se në ti, shuj. Jo Inxha, jo, i ka pri nona dhe 5 knojsi. A një knojsi? Hajde ditën e mirë. Ditën e mirë, më se lanë e pa ordhjo. Hajde, dhe hajde. Holi Sami së bo me grabit nëmëse. He, me deta, me deta. Qyshe mojnë më sheft gjinja kështo. Ka ka bazoha me ri. S'pas ka më duru të qitë qalëm që tash në përkatona jo kështë e une. Allah ile çayı tu bu. Allah ile tutan ve taluzin, ya bëshe. Gje, Murat, hollu, se se kem për zër. Po që shkom gjedhe njerës, mi që me pajtu. Qfa gjen shmëri? Na i ka morë ftyrën. Qysh do ku ty me ta i kësikën dikush, ty në sakak, që ke që me morë sorsat atje? U zotë më se ba, më zdi shpëtan zën goja këtë fjallë. He, a peshe, që nuk të kokalaj? Pa e qitë në kërëzitonë në kërë se dinë sa është të ronë thesë i morës. Hajtë, Halaile, se për 2-3 ditë harrohet kjo punë. Së është hera parë që u grabit qikë. 101 i kanë grabit para tina. Edhe të më ke grabit mu. He, në në shukon puna junë. Nuk është që s'ke doshti, po besa edhe unë e kumpa doshti.
Se ty ben kompostore pa t'grabit se femër në maj mirë se t'in t'it nahis ka pos. Pse këtë zojen me zërt apru një djallin shpeja? Edhe kjo me vetë dëshiro ardhë. Qysh e marrë dhënë të ti? Edhe lejmë si bëmë o këto lafe. Po e ty be ti ma qëtë e gënë se njetë se pota me qëtë këtë mabet. Qua mën, shka bërë me do dru se se kam as një. E lekit brisk që prej që e le cigaren kur prej dore se heke. T'ka me të rem në të ranove me të, të nditën me brisk në dorë. Ebë që ty be me ditë sotit nuk e do pa e dhez do honin kur. Po po, këqër dhe zë me një herë. Ani që shtrajtu duhoni edhe fekna mirë, komplet, kështu. Ti, veste porët i kimet, e përsh një teme, apo të bjerë men heqë, apo me nënë që am gjohë mu me pidohën. Po i tybe, tu fat kolo moqit me qi ty sens gjonë. Po i vëllohë e grua so qashtu heqë, se ti apërshesh që më ka hi i ditin të naunë, bëllë heqë po mojë. A më do këtë tiri dikosh? Qubi ma pushkën. Qa po të vynë pushka? A i tranua? Qysh moj qka po të vynë pushka? Ja këna ik njerit qikën, ja këna grabit në pik ditës. E tim qëtë koverma këtu. Ja që ujke prej pes kënojsi. E flija, e mohabet, e këthirë, këtë katunin këtu, që po të vynë pushka? A di që kem njerit hak? Psa, me të prej kënës ty, ja? A the vetëm ka hi hileti? Paj vëllohi, grue, me paston preje për mu, kur se kështë preje? Që sot këm lu prema që atë knusin e madhë se mu ka bo marak, ty ben ma ke preje. Ani dhe që e hansonte.